Për shëndetje, jemi sërisht me madam, sërisht është djeles, sërisht është 16:30. Unë edhe Genta. Për shëndetje, Antigona. Për shëndetje, Genta. Flasim për këtë javë, për horoskopat e javës. Në këtë emision kemi dy musafir shumë special, është Flutra, Gashi Tanushi, edhe Arber Zeka, i cili është fitues i një reality show si Big Brother. E ka marrë sot me na tregu se çka po ndodh me këta dy Big Brothera në Shqiptari. Po flasim pra për eventin e javës, se kemi një hënë të plot në Virgjeresh në këtë javë, i cilë përcaktohet si eventi kryesor për këtë javë, e ta shohim se çka po thojnë horoskopat. Atëherë filloj me shenjën e parë që është Dashi. Nëse keni menduar të filloni një praktik që ju lidh me diçka shpirtërore ose hyjnore, kjo është një javë e shkëlqyer për ta nisur atë. Filloni duke kuptuar qëllimin tuaj për të krijuar një praktik devotshmërie. Shpesh, njerëzit u drejtohen ritualeve si një mënyrë për të mbështetur veten mes ndryshimeve të mëdha të jetës. Filloni të reflektoni dhe do të gjeni rrugën tuaj. Dashat janë energjik, njerëz të cilët kanë iniciativë shumë, njifën për iniciativën e vetë. Në këtë javë, ata kanë një hënë të plotë në shpinën e tyre të gjashtë, që është rutina ditore, në fakt. Ata janë edhe poshtë edhe shëndeti, kështu që në këtë javë do t'i mbushet kupa dashave në sa i përket obligimeve të cilat ata ja i kanë me shumicë, edhe sidomos ditët e ngarkuara, kështu që diçka prej obligimeve të dashave në këtë javë dalin prej rendit ditës. Vazhdoj me shenjën e dytë që është Demi. Këtë javë jeni të gatshëm të llogaritni qëllimet tuaja dhe të zgjidhni cilësinë mbi sasinë. Një mënyrë për të menaxhuar prirjen tuaj drejt drejtësisë ose perfeksionizmit është të jeni në gjendje të reduktoni tepricat. Dhe kjo mund të nënkuptoj diçka aq të thjeshtë sa çrregullimi, pavarësisht nëse është jeta juaj apo shtëpia juaj. Çfarëdo që të jetë, bëni më pak. Hëna e plot në fushën e 5, fusha e 5 është fusha e dashurisë, fëmijëve tonë, fusha e teatrit edhe të dramatizimit të gjërave në një farë mënyre. Për Demat, në këtë javë, pritet të kenë një eskalim në këtë fush. Kështu që të gjithë Demat të cilët kanë probleme me dashurin, mund të jetë një moment kur do të reflektojmë pak ma gjatë se ku po shkon ajo dashuri. Është rradha e binjakve. Kjo javë ju kërkon që të lini pas autoritetin tuaj dhe të shikoni se çfarë ju frymëzon. Ju po mendojni se cila pjesë e marrjes së një zanati ose gjetjes së rrugës tuaj ju tërheq më shumë. Ndoshta është disiplina dhe ndjenja përgjegjësisë, ose ndoshta është pasioni dhe angazhimi që përjetoni. Sido që të jetë, është kohë e mirë për të marrë me diçka kreative. Binjakët në të sfiduar në fushën e vetë të katërt, është fusha e emocioneve, kryesisht e emocioneve, është fusha e hanës, duan me pas parasysh që në këtë javë ata do të vendosin se kujt emocionalisht i përkasin. Në një farë mënyre, binjakët të ka një shans që ta rimendojnë edhe të binden që drejtimi i tyre është ai që ata me të vërtet e ndjejnë. Është rradha gafurës. Tani më shumë se kur, ju keni për detyrë të punoni në shqetësimin tuaj kur jeni të papërgatitur. Ju duhet të jeni në gjendje të besoni vetes plotësisht për të mbajtur peshën tuaj. Pjesa më e madhe e jetës është improvizim dhe sikleti për të bërë gabime nuk është një justifikim mjaft i mirë për të refuzuar të panjohurën. Mos keni frikë nga ajo që nuk ka ndodhur ende. Disa gjëra nuk do t'i dini kur se çfarë mund të jenë, derisa ti provoni. Gaforrët, fusha e tretë, këtu kemi të bëjmë me komunikimin në përgjithësi. Gaforrët e cilat i kemi si personalitete edhe si profila, njerëz shumë të ndihshëm, njerëz të cilët janë emocionalisht të thyeshëm, edhe ajo çka ata kallëzojnë nga jashtë është një farë mburoje për mas me, në fakt, prej njerëzve, sepse ata janë shumë të ndjeshëm për brenda, dhe gjithmonë e ke një, kur e ke një gaforre për para e ke një mburoj. Kjo event qëllon ndodhë për ta në shpinë e tretë, kështu që janë, është komunikimi, është mënyrë se si flasin me të tjeret, kështu që hana e plotë sigurisht që do t'i binë
reflektimet e reja lidhur me atë komunikimin që ata kanë kriju në rrethin e vetë dhe do të përpiqen e ka një moment që të ndrojnë diçka në komunikimin e vetë me rrethin e ngushtë. Vazhdoj me Luanin. Këtë javë ju përmendani se si duhet t'i besoni më shumë vetës dhe përkuptoni se me menqurin tuaj të akumuluar vjen fuqia dhe autoriteti. Të mjaftueshme për t'ju kaluar nga pasigurit e jetës. Jeta është plot fillime dhe mbarime, me atë udhtim vjen rinovimi. Shikoni përpara tek një verzion i vetës që nuk ka frikë dhe është i pajisur me një urit që vi nga përvoja. Fusha e dytë për Luanin, Luanat janë ata të cilët janë më krenarët, janë më, kur thoi egocentrik, po në nuk jena të e kuptu të shkuj, kuj pi thoi egocentrizm, kënej po thot puno me vetën, duje vetën, kënej po thot më subon egocentrik. Që kjo është që ajo që theje të se cili Luan. Luani në fakt nuk është egocentrik, por është ai i pari i kopes, i cili edhe protektiv, është edhe protektiv, për posa saj që është egocentrik, që s'ka ku që të keqe. Te Luana të kemi fushën e dytë dhe do të kenë një mbushje kupe në atë pjesë të karakterit tyne edhe asaj çka ata mendojnë që kanë. Më thonë, unë kam dhe të vetë në pikpytje ose do të ketë një shpërthim në atë pjesën çka në fakt Luanat kanë. E kanë apo nuk e kanë? Është radha e virgjëreshës. Këtë javë ju po pyesni vetën se kush janë mësuesit tuaj, kush e drejton rrugën tuaj dhe kush ndikon në mendimet tuaja. Si e lejoni vetën të transformoheni nga të tjerët? Këtë javë ndërgjegjësoni se si integroni mësimet që mësoni nga të tjerët. A e zgjeron ndikimi i tyre ndjenjën tuaj për vetën apo ju zvoglon ngadalë në një guas të panjohur? Ju mund të jeni përgjegjës vetëm për mënyrën se si e mbani vetën, kështu që zgjidhni mësuesit tuaj me mençuri. Në fushën e parë për virgjëreshën kësaj radhe, ana e plot na jep një mundësi që ti mbyllim gjanat kur ndodh në shpinë e parë bjen që ju direkt, më thonë fjalit që fillojnë me unë, na jep një mundësi që ju të i kuptoni qëllimet e juaja edhe të mbushet kupa ose ta keni një shlirim nga universi duke kërkuar brenda vetes, se çka është ajo e cila më nuk është ju, po ju akoma po e shtrëngoni edhe po e mbani. Vazhdoj me Peshorën. Kur ka qenë hera e fundit që keni nisur një projekt që ishte vetëm për ju? Le të themi se dëshironi të mësoni të jeni më pak të ashpër me njerëzit që janë të pakënaqur me ju. Dhe në fund të fundit, qëllimi është të mbështesni veten për të qenë më pak i detyruar ndaj njerëzve që kënaqni. Qasuni kësaj pyetje si një menaxher projekti nga idet në ekzekutim. Java është e përsosur për introspeksion dhe rritje. Fusha e 12 për Peshoret. Peshoret janë gjithmonë diplomatike, kur ka event në fushën e 12, atëherë ai event ndikon në ndërdijen e peshoreve, ose çfarë do lloj shehi në të cilin e kemi sfiduar me fushën e 12, ose shpinë e 12, për peshoret ka me qenë një javë ku ata vërtet do të reflektojnë lidhur me projektet e tyre ose me ata idejat në të cilat ata i kanë planifikuar, se peshori është gjithmonë planifikuese, por kësaj radhe duke i shikuar perspektivës e unë ku jam në këtë pozitë. Atëherë horoskopi i Akrepit. I dashur Akrep, ju duhet ta merrni seriozisht kohën e lojës. Në fakt, kjo javë është koha më e përshtatshme për t'i kushtuar orë të veçanta eksplorimeve krijuese. Njerëzit mund të tallen me hobi si humbje, burimësh dhe kohë. Për një hobi mund të jetë porta drejt një kuptimi më të thellë të vetës dhe lidhjes me të tjerët në jetën tuaj. Akrepat e mi të dashur, fusha e 11 e sfidu me këta janë raportet me shoqërinë të gjanë, është humanizmi, është ajo pjesa e pakuptueshme të na, kur kemi të bëjmë me fushën e 11, atëherë gjithmonë duhena me menu që na duhet të bëjmë për të tjerët. Fusha e 11 është aja e cila neve na shtin me punu për të tjerët. Një mbushje kupe ose një hanë e plot në këtë fushë, për Akrepat ka me qenë shumë interesante sepse ju keni me kuptu në një farë mënyre se çka ka qenë aja që ka keni dhanë me shumicë. Shigjetari,
Në këtë ko, ju po ndjeni pak të palidhur në mënyrën si kur jeni i pezulluar dhe i shkëputur. Këtë javë mund të gjeni vetën duke menduar se çfarë do të thotë të qëndroni në një vend mjaftueshëm për të bërë pjesë e diçkaje. Kjo nuk do të thotë se ndjenja juaj e pavarësisë është në rrezik. Ndoshta është pikërisht ajo që ju nevojitet për të ndjerë i lirë. Ana e plot në fushën e tetë, këto mundet me napru në i lloj xhelozie të cilën e përjetojnë shigjetartë, ose atak në lirinë e tyre, shigjetartë kanë nevojë imediate me qenë lirë. Hana e plot mund binë edhe në fushën e tetë mund binë edhe ndonjë zbulim të sekreteve të papritura për shigjetartë e mi të dashur. Është radha e Britsjapit. Ju nga të gjithë njerëzit e kuptoni se si vendosja e rutinave ju mbuan të vendosur dhe më të pranishëm për të marrë me kthesat e papritura të jetës. Ndoshta muajt e fundit kërkuan që të marrni seriozisht kapacitetin tuaj të kufizuar. Në fund të fundit, askush tjetër nuk është më përgjegjës për mirëqenien tuaj përposjosh, mos ja delegoni këtë përgjegjësi vendimtare dikujt tjetër. Fusha e 7 për Britsjapat. Fusha e 7 është partnershipat ose këta marrëdhëniet ortakrie, marrëdhëniet një farë mënyre, si më thonë, edhe martesa i bjen me qenë ashtu, sepse çfarë do raporti të cilin na kemi të zyrtarizuar ose me dokumenta ose ma afat gjatë, atër një hanë plot në fushën e 7 për Britsjapat na e bjen një rishikim të partnerave tuaj aty në njerëz të cilët ju i besoni edhe një mbushje kupe në atë sferë. Vazhdoj me ujorin. Modestia për hir të kryerjes së mirënjohjes dhe pengimit të tjerëve që të ndihen të vegjël pranë jush nuk është modesti, është pas sinqeritet. Mund të jeni edhe mirënjohës dhe dëshmitar të pasigurive të dikuj pa e bërë përgjegjësinë tuaj të shpëtoni nga ajo ndjenjë e vështirë. Mos marrveshja juaj me mënyrën se si dikush po ju sheh nga këmbëvështrimi i tyre ju mban të vogël në mënyrë të panevojshme. Po ashtu edhe ujort janë njerëzit të ardhmes, njerëzit të cilët kanë intuit më të zhvilluar se sa na të tjerët. Kjo hanë plot ujort do t'i vëjë në pyetje për raportet e tyre shoqërore, kështu që të keni kujdes, sepse mund të bëni nervoz pak ma tepër se sa duhet, gjithmonë kur është hana apo duhet me pas kujdes me emocionet, sidomos për ujort, për thëmë edhe raportet e tyre shoqërore. Vazhdoj me shenjën e fundit që janë peshqit. Për bimet, prerja e kërcelit dhe gjetheve që vdesin stimulon më shumë rritjen. Ky pastrim sjell më shumë ushqim për pjesët që ende nuk kanë lulëzuar. Krijoni më shumë hapësirë në mënyrë që ushqimi të rrjedhë pa penguar në pjesët tuaja që janë tharë. Sillni vëmendjen kur keni shumë nevojë dhe kujdes dhe largohuni nga lidhjet që vazhdojnë t'ju hajnë gjallërinë për jetën. Ju mund të vuani njëkohësisht humbjet tuaja dhe të esni përpara. Mirë, koha mirë për me hub ku pesh, për shembull peshqit të cilët kanë nevojë për me marrë dietë, një hanë plot mund t'ju bi të një vendim i cili mund të jetë pastaj edhe rezultat i shumë sukseseve, kështu që është mirë me pru vendime, sidomos lidhur me shëndetin tuaj, të gjithë peshqit të cilët keni nevojë me bëni një ndryshim qoftë në ushqimin tuaj ose në atë se si ose nëse ju ka mbet në analizë po u bë, mot ja keni lënë hajtë e bëj, e bëj, e bëj, është mirë me shku mi bo, sepse hana e plot dhe ta bëj punën që ju të merëni me shëndetin e juj. Edhe këta janë të gjitha shajatësa, me sa të në kuptu. Okej, falim dirit Genta. Ne po shkojmë me një blog publicitar, pas pak në studio me neve Flutra, Gashi, Tanushaj.